Të përshëndes dhe mirë se vini së bashku në këtë flesh informativ. Në gjithë vendin një sot viti rimësimor për nxënësit e arsimit para universitar. Në total, në bankat e shkollës do të ulen 350.000 njerëz, nga të cilët 28.000 ulen për herë të parë. Ministre e arsimit Ogerta Manastirliu ka uruar fillim të mbarë me tekste falas për 238.000 nxënës, ndërkohë që kanë nënvizuar rritjen e pankave për mësuesit në 950 euro në muaj. Gazetari jonë Rovena Cer ka ndodhet në shkollën e Minduraku, ku ka takuar nxënës dhe prindër atje. Ja të ke kam Rovenën, përshëndetje dhe mirëmëngjes Rovena, si ka nisur ky vit i ri shkollor? Përshëndetje Ina, pikërisht në shkollën e Minduraku, ku ne jemi gjendur pranë disa prindërve dhe fëmijëve, kemi përjetuar disa emocione mjaft forta, mund themi të vërtetën, ku sidomos prindrit janë mjaft të emocionuar, e aq më tepër ata të cilët duket se e kanë për herë të parë. Janë të gjithë edhe fëmijët të emocionuar, duke qenë se presin që të shohin edhe sistemin e ri arsimor, të shohin librat e tyre, mësueset e reja që do të kenë, dhe duket si një situatë e cila mbizotëron me emocione pozitive, por sigurisht edhe hezitimi nuk mungon. Gjithashtu duhet të bëjmë dije se të paktën sipas të dhënave që ne kemi analizuar nga censi viti 2023, duhet të jenë rreth 24.000 fëmijë apo më shumë, të cilët janë tashmë në mosh për të hyrë në klasë të parë, ndërsa në arsimin publik, këtë vit shkollor 2024-2025, do të jenë 238.000 fëmijë të cilët do të frekuentojnë arsimin 9-vjeçar. Dhe duhet të theksojmë gjithashtu se një vit më parë kanë qenë të regjistruar në shkolla 258.000 nxënës në sistemin nëntëvjeçar, duke bërë kështu fjalë për rreth 20.000 nxënës më pak ose rreth 7.8% më pak se vitin e kaluar, duke krijuar në këtë lloj forme edhe një tkurje edhe më të madhe të moshës së popullsisë, duke krijuar edhe problematika të cilat janë lidhur dhe ne i kemi analizuar disa herë që kanë të bëjnë pikërisht me moshën e të rinjve në Shqipëri dhe plakje në popullsisë, dhe numri i nxënësve në shkolla këtë vit do të jetë më i pakët krahasuar me një vit më parë, duke bërë që tashmë populli shqiptar të ketë edhe një moshë relativisht edhe më të madhe. Ndërkohë që po t'i analizojmë këto të dhëna me para një dekade, duhet të theksojmë se bëhet fjalë edhe për një mbyllje shumë të madhe të numrit të shkollave që kanë ekzistuar deri më atëherë, dhe si edhe numrin e fëmijëve, i cili tashmë është shumë herë më i vogël se një dekadë më herë atina. Në vitin 2011, në të gjithë vendin janë numëruar 268.756 të rinj nga 15 deri në 19 vjeç, ndërsa këtë vit kemi 142.943 të rinj të kësaj moshe. Pra bëhet fjalë për rreth gjysëm për gjysëm. Dekord, mirë, Rovena, ti ke mundur të marrësh pak minuta më parë edhe intervista të prindërve, po edhe të fëmijëve në ditën e parë të shkollës, si ndjekim pak bashkë tani. Është një ditë e bukur, që në fakt sistemi arsimor e gjen më shumë shkolla, me paga më të mira për punësit, me shërbime, klasa sportive, palestra, me kurrikulat të mësuara. Por jemi shumë të gëzuar që po sjellim një shkollë e cila tashmë është rikonstruktuar dhe sipas parametrave. Është rikonstruktuar, por ju djalin e keni patur këtu edhe kur shkolla ka qenë jo në këtë gjendje. E vërtet është. Jeni ndoshta ndër të paktët deputetët të Parlamentit Shqiptar, i cili ka zgjedhur që fëmijët e tij të çojnë në shkollë publike. Të gjithë kanë pothuajse të gjithë, mos bëjmë përgjithësime, pothuajse të gjithë kanë në shkolla private. Pse? Ka qenë një vendim familjar i përbashkët, i cili është mbështetur klasa parë. Në klasë të parë të ditë, si ndiheni? Hera e parë për ju? Po, pa tjetër. Hera e parë, shumë emocione, më shumë emocione kishim në prindrin se sa fëmijët aty. Dhe
keni pasur fëmia i parë? Është fëmia i parë dhe është hera parë që ne sillim fëmijë këtu, patjetër që është emocion shumë i madh për ne prindrit edhe për gjithë prindrit. Unë në gjej rastin të uroj gjithë fëmijëve suksese dhe një vit shkollor sa më të mbar për gjithë fëmijët e Shqipërisë. Pse keni zgjedhur shkollë publike dhe jo shkollë private si shumica e kolegëve tuaj? Nuk e di shumica kolegëve të mi çfarë shkolle kanë zgjedh, por un kam zgjedh shkollën publike për arsye sepse mendoj që janë shkolla më të mira, kushtet janë shumë herë më të mira, ju mund t'i shikoni edhe vetë kushtet e shkollës publike, por edhe mësuesit un mendoj që janë mësuesit më të mirë në shkollat publike. Faleminderit. Dhe ftoj gjithë kolegët edhe gjithë qytetarët e Tiranës, Shqipërisë që fëmijët e tyre t'i çojnë për shkolla publike. Faleminderit, suksese. Shumë lutem, suksese edhe ju. Përshëndetje, suksese dhe urime. Faleminderit. Vita e parë shkollës, cilat janë emocionet që përjetoni? Të më dha. Çfarë klase keni fëmijët? Klasë 3. Klasë 3. Është çdo vit i njëjti emocion? Pothuajse po. Nga klasa e parë deri klasë 3 po. Fëmijë vetëm, fëmijë e parë? Fëmijë vetëm. Jeni emocionuar? Çfarë duhet të kenë prindrit e rinj që e kanë për herë të parë? Çfarë duhet të kenë parasysh? Të kenë mbështetje fëmijën. Ti flasim, ta këtë mësë më shumë shtetje. Mësimet janë vështira? Pak e shumë, varet. Ishtë e emocionuar. Po, janë shumë, falenderit. Pashtë. E shkollë, po, cilat janë emocione? Cilat janë emocione? Shumë emocione, dhe do më thënë e kishim edhe si ditën e parë, do më thënë që i jepi këtu në shkollë. Hera e parë për ju si prit? Klasa e parë? Jo, po jemi në këtë shkollë. Hera e parë jeni transferuar në këtë shkollë, si ndiheni? Shumë emocione dhe... Në çfarë klase jeni? Vajzën e kam në të 8 të madhen, kurse të voglën e kam në klasën e 3. Jeni përgatitur, si po e prisni vitin e ri shkollor? Tem shumë gjatë. Emocionet shumë të Rovena nga ana e prindërve të cilët kanë folur për mikrofonin e News 24. Faleminderit shumë për këtë raportim drejt për së drejti nga shkolla e Minduraku. Faleminderit, Ina.